Me pa dit, tha që bën zhurëm, zënë unë i kur se kësha thirë. Qepre, po del që aje ka thira, pëshe? Ej. Unë o kemë qka flosë, po dilëm jashtë, jashtë, apo ninë! Ajo t'ka këqyrë si vla. Po për ti s'mo që jashtë e kërë, edhe që t'ka modër. Po pëse vetë që Sokulli në i dotë? Aj, Sokulli, unë pshilë në dhumë, su dole as bëk me hongë. Valojmë duket, sorë pa një dhe shirën për tashë. Puj që bisa. Jo pre bëq. Sot jam orë besh përsif. E kanë thirë edhe na i kanë t'katunit, a ve shpindu. Qushe mora ve shonë, ne nuk ju këshin që u thirë e kredve. Beq do që ju ka shty mosha. Po ti mas po e shkëndrisht të tesha, e kitë farë plisi të pas ka bosë si me lëdiro gjokun. Ndrodhe dhe këto. E këshyë ta ne bojmë diçka e folje me vopën nësa ta gjoni punë. Qure ti këta, petë nuk duruhet për pan vetë. Për shola nuk bohet ma ketë se që u bo. Fatime, shkova e t'kallëzoj kur t'kthejnë. Ani bop, për ta shtu njëtje, ta shtë si qike jutja ja. Unë kallëzu ty që besa... Ua lela ile, se kur gjithë s'kesh besoj pune. A i folje atë notë kur gjë nuk tha. Mos me t'kallëzu edhe ma ketë. Ja. Edhe mas me ka të zu, unë e një mërami, edhe ku? Edhe thuj ka thonë Azemi. Jo, Azem. Ato fjallë ja thu ti kur të zëtër. E unë kam ja thonë fjallë që i ku menu vetë. Besa më ka thonë që në kufësë se merë Sokullin, jetë për mu tha nuk koma. Për me ditë sa i rëzikshëm është ujku, duhet mi hi mrena në strofull. Po bragim veç, duhet me pas kujdes, shumë kujdes. Unë e vetë kam i t'indrejsh punt me to. Kur? Paj, shuë që i miru për ditë sudit. Ta këpu t'ka nupin rap edhe t'a largot kicin. Hajde, hajde bujrëm. Hajde falimine. E, vëgjim, bre. Zener, ape ti ja. Ape dhe lojbis. Nuk po kam ku misi qofën e me shku. Po vi që do pak i ka lejkuve. Kur na gjyks nuk e në rej. Po dajmë ka na punu për kitë ven edhe për kitë ditë sudit. Kune shkullu e vete! Se ja rreth djallin vetë që nuk e këtu. E tash, as faqe, as për ju kuqet. Gjim, për hajt kur, që i ka dhe me qasia? Për jetë, kuft e u forcuft kjo misi. Po ajo ashtë. Je e fëllshlirë, se tash është e fejumja e me ajo. Dhe tash e masë. Unë e këmi dojnë zëtë asojë.